Mirë se u rikthyet prapë, vazhdojmë qëndrojmë bashkë. Tani jemi në kondin e gatimit. Bona më ka ardhur në studio. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes Albani. Mirë se më erdhe ditën e sotme që ke bërë bukur edhe ajo një herë. Po kam zënë një gjë shumë të veçantë për emisionin sot, për të dalluar nga ty. Po po. Ne jemi gati një lloj të dalluar nga njëri tjetri. Jo, nuk jemi as pak një lloj. Komplimentet e mia se të shoh më në formë se herën e fundit që ne jemi takuar bashkë. Pra 2-3 vitesh. Eksakt, je shumë më në formë dhe më bën shumë ndjefi dhe më tregoj çik sekretin edhe mua se gjelet të gjithë duke u dobësuar. Mua as pak askush. Ti janë miq të mirë e qeshura dhe ushqim i thjesht dhe i mirë. Për të qeshur nuk vuajmë, për ushqimin pastaj. Pastaj do flasim. Ha debat kjo. Mirë, me unë ju thash pak më përpara, nuk besoj nëse jeni të apasionuar pas gatimit dhe ndiqni internetin, që besoj jeni patjetër, bon testin është e pamundur të mos e keni klikuar, të mos keni parë recetat e saj. Unë do të bëj edhe një mini intervistë gjatë gatimit ditën e sotme. Po do më ndihmosh pak? Do të ndihmoj sa të duash. Kam hequr syze sot për të dukur më e bukur. Kështu që po s'bash në një element nga përbërësit e mi ata. Të gjitha please help. Të gjitha këtu i kemi do të ndihmoj unë pa merak fare, okay. Do gatuajmë së bashku, megjithatë dua ta nis nga këtu. Je mos e mirë, po pse ka çka që më bëj? Do syzet e mia? Po në, të shohim gjatë rrugës. Po na, thjesht do të marrim. Bonbon testi si ka lindur? Bonbon testi ka lindur nga dëshira për të ndarë gjithë recetat me miqtë e mi, me të afërt me të mi, të cilët mbajnë një pasionin për gatimin, dhe kërkojnë receta çdo moment, çdo ditë. Dhe gjithmonë më shtynin që na i vë diku në një vend që ti kërkoj, mos e lodhesh duke na shkruar, se unë përgjigjem njëherë te 12 natës kur duan receta për të ngrënë, se e ngrënë Alban, është më rëndësishme. Uf. Është ajo energjia që na mban në motorat ndezur kur i don. Jam shumë dakord me ty. Kështu që lindin bonbon testi dhe ka lindur e kam thënë, tani mund ta them pa frikë fare në orar puna. A mirë, se s'ka gjë. Se duke ishë për të ka kompania. Ka lindur në orar kompania, ka që mund të thuar. Ka lindur në orar puna dhe edhe emri pastaj, unë kam mirë në Valbona dhe kam shumë emra nickname që më thrasin Bona, Boba, Bonbon, kështu që unë dhe atë emri ishte më i shishëm. Ne bonbon. Më ishte bonbon e tani. Nuk ka vallaj. Kështu që bonbon, pastaj mund ta bëj atë shija bonbon, por thash tani interneti do të çka ato Derma ndërkombëtar, kështu që bonbon taste, të ishte pjesa që i bashkua gjithë emri tim, dhe lindi bonbon taste. Po, nuk janë ato emrat e menduar shumë, se ta më shumë ta mendosh, aq më shumë ngatrohesh, aq më shumë nuk e zgjidh dot emrin. Kjo lindi në orar pune para kompjuterit, duke bërë detyrat e punës e bonbon taste. Shumë mirë. Sa kohë bë? Në tetor bën 5 vjet. Në 13 tetor 2016 është edhe receta e parë në blog. Dhe unë nuk merra fare absolutisht vesh nga website, fillova direkt me website, se mendoj që aty ngelet, unë tani kam 200 receta në webin tim, në website, është shumë, është gati një libër. Dhe kur më thonë që mund të bësh një libër, i them që ky është libri im digital, online, që fëmijët e mi janë shumë krenar dhe unë ndiem shumë mirë që është gjithçka aty. Unë doja recetat e mamit tim, mami Lika është bërë një hashtag shumë i njohur tani dhe gjithë e njohin. Është thuar edhe në televizionet tjera. Dhe recetat e saj kur unë megjithëse kam shumë vite martuar dhe gatuaj për shumë vitesh. Gjithmonë marr mamin dhe për gjëra që kemi bërë në dimër, nuk i bëndot në behar. Kështu që tani diku të i referohem dhe unë e kam blogun si pikë referimi, jo vetëm gjithë ata që më lexojnë. Dhe kur shapo për të parë receta e parë, të nesër unë jam kthyer me në njerëz që kishin lexuar 10,000 njerëz, ishin futur në blog. Dhe unë thash, nga e morën vesh, nga e din. Por shumë e çuditshme, interneti dhe mediat online janë shumë të çuditshme dhe ti nuk e di se nga e din tjerët që ti u hape, që ti hape një faqe të re dhe hape një blog të ri. E din, si e din, dhe kam shumë lexues shqiptar, se sigurisht sot i shikon dhe i lexon. Kam shumë ndjekës, mendoj që është nostalgjike, se unë ndaj shumë receta tradicionale. Recetat e mamit dhe të gjyshes. Dhe kam shumë lexues nga jashtë, nga Amerika, nga kontinentet e largëta dhe nga vendet fqinjë nga Europa, por që mendoj që është nostalgjia dhe ajo që ti gjen një recetë të tënde të fëmijërisë ose aromat ose po, ama sot s'më ke sjell kështu receta të jo, tani, ha. Ja, se kam problem edhe me mamin tim, kur i them që kur vjen në shtëpi, sot do gatuaj unë, më gatuaj edhe ti. Po i them që janë sa gjëra të përbërës si mielli quinoa që përdorim, salca soja, janë futur shumë, por mendoj që gjyshet tona ose mamat nuk është se i kanë salcën soja shumë hendi, por më jetin vert kuqe dhe kalon ose uthull, po. Në fund të fundit. Në fund të fundit. Por duke qenë në punë gjithë ditën, duke mos abuzuar me të ngrënin të jashtë ose me gjëra që janë shumë fast, shumë të shpejta për të ngrënë, më duhet të bëj receta shumë të thjeshta dhe shumë të shpejta. Ja bëjnë deri vetes time, njërë pas taj njërëse që më ledzojnë, sepse bim nga puna shumë vonë, nuk dhe tuajnë darkë, në drekën për të nesërme. Që ju këto receta që unë sjetë përrejtë janë të shëndechme dhe janë të shumë të thjeshta. Dhe i barim shumë shpejt, e do i servirim shumë shpejt dhe shikoni që nuk të hanë ka. Shumë mirë. Tani, me këtë do nisim? Unë dhe nisim me mërësirë me këtë do pjekje. Okay, dhe
Përpara se hapi merrën e lakrës, do të filloj me aromat e mira të ëmbëlsirës. Unë sa gradë do ta vendos kurrë? 130 gradë, çdo ëmbëlsirë. Mhm, 130. Teli duhet jetë në mes, padyshim. Po, në mes është apo? Kështu që po filloj me ato gjërat që shikoj Alban. Më mirë këtë ti apo? Jo, shumë mirë, shumë shumë mirë. Shumë shumë mirë. Do nisim, do gojë ti këtë tas i gati, ta heqim këtë se do duhet për pastaj. Do duhet pastaj edhe kjo. Do shohim pak grafikën e recetës. Si edhe ata që janë duke na ndjekur këto momente dhe duan të gatuajnë me ne. Ta mbajnë shënim. Ta mbajnë shënim. Tak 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 tak. Megjithatë receta përveç se në televizion do jetë edhe në blogun e Bon Bon Taste-it. Absolutisht që po. Megjithatë e keni më praktike ju që nuk përdorni të bëjmë çigar tani. Ju që nuk përdorni internetin. Jam ngritur më të gishta Valbona Furrari ty. Ju që nuk përdorni internetin dhe që mund të jeni duke jetuar akoma në epokën e gurit, e shihni televizor. Kaq. Pa pa. Shohim pak grafikën. Shohim pak grafikën, shohim përbërësit, recetën, recetën e brownit, brownit me quinoa. Që mos të ngatroheni, sigurisht. Ja të keni, brownie me miell quinoa. Për të realizuar këtë recetë, do ju nevojiten 3 banane të cilat duhet të jenë të pjekura mirë, pra nuk duhet të jenë kështu, nuk e di sa. Dhe kjo është më e rëndësishme, sepse mos e thënë bananet e nxirë, ato që janë të gjitha të gatushme, të ngrënshme, mund të bëjmë akullore, mund të bëjmë mërsira, të mos mërsira, mos i hidhni asgjë, lutem. Jo, jo, jam duke. Na mama e rreth, nuk unë këtë asgjë. Okej, shumë mirë, kështu do të jetë kuzhina. Ma jepni prapë të vazhdojmë me përbërësit. Quinoa, pra miell quinoa më saktë. Duhet diku tek mos gabofsha un 2 filxhan një filxhan çaj. Një filxhan çaj, kakao e hidhur, duhet një kokor vez, duhet vaj ulliri, qumësht, sheqer, kafë, sot buke dhe topa çokoladë në fund. Të gjithë përbërësit janë këto, pastaj gjatë procesit i shikoni edhe gramaturat eksakte. Nuk e di pse që kanë grafikë, unë kam dhënë, po gjithsesi s'ka problem. Patjetër, po mund i bëjmë gjatë realizimit të recetës. Çfarë ke nevojë? Do një tel? Tel për momentin jo. Do vëllojmë banane, do shtypim bananet. E kam fiksim telin unë prandaj. Ma ndir telin, alba tona duhet gjatë rrugës. Më fal pak, sa ta hap këtu. Me turinat ku jedhim? Me turinat te lavamani, pastaj nga lavamani i marrun. Nuk kemi një qesë alban si zonë shtëpia. Okej, po jedhim këtu. I jedhim këtu një herë, i kalojmë këtu. Po gjithë të lavaman që kam unë këtu, se mos ta përdorim. Po, e drejtë. E përdorim edhe për të. Rëndësi ka që mos ta pastrosh ti. Mund ta bëj pista të duash? Jo, jo, ti bëj sa të duash, kam ka dash zoti kemi zonjat që na ndihmojnë me pastrimin. Duke qenë në e vetme, duke mos patur goca Alban, më bie barra të mendoj dhe kush do i pastroj ato që bëhen pis. Kështu që un kam merak mos bëj as shumë pis. Shumë mirë. Dhe vetë ato gjërat që bëjnë intigan, si receta e dytë që bëhet dhe mund ta hajë intigan, edhe mund ta hajë intigan. Ma duhet i pecet. Po, ja tek kemi. Për të. Po, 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 po. Ndërkohë, më thuaj ç'të të duash ti, ë? Po. Si të duash të ndihmoj? Jeni ndihmues, kështu ndihmës fantastik. Tani unë do të shtyp këto, ky tas është i madh, po do të shtyp. Po. Po shiko, nuk është e vështirë kjo si recetë, ë? Absolutisht nuk është e vështirë. Madje po të shin baja këto bajamet. Bananet ka gjë. Bajamet. Po të shumë bananet më të buta, më të pjekura, ato gjyra që në të të hedhim, që do shtypë është më kolajt për mua. A mund të përdojnë për shumë? A jo, a mund të përdojnë për shumë ato telin që përdojnë për të shtypë për poren? Poren? Ua, fantas. Sa ko ke në kuzhinë, Alban? Nja, 7 vjetë. Okej. U bën ca? Po ku pas ke qenë mora Alban? Ku e kam tani? Ah, kjo është sfidë më vetë. Një çekiç, mund kemi? Jo, çekiç. Ja, kjo është më praktike. Patjetër, kjo është akoma edhe më praktike. Kur i keni bananet pak të fortë Alban. E mora vetë. Erdha unë. Jan. E bëjmë pirun all style, shkolla e vjetër është piruni. Jo, më jo se u bë, ja iku. A di çan ndodh? Ndodh që furnitorët. Mbaj çka bëra? Mbaj. Krau Alban. Çefi i kulturës mëngjesi. Furnitorët që kam unë që sigurisht janë shumë të mirë në fakt, që është edhe Bio Trade Albania, mundohen gjithmonë të mësillin sa më të mirë. Banat më të freskëta, më të mira. I thënë më të nxirat. Valbona ka thënë më të nxirat. Jo, nuk i thash këtë, edhe si janë më të ëmbla. Ata nuk kujdesen që të jenë sa më të pastra, sa më të mira. Të gjitha po. Do ta kisha bërë unë të qartë që doja më të nxirat sepse po çke ose u bë ajo? U bë, po. Po me krahun tënd. Apo me krahun tënd gjithmonë. Atëherë, në qoftë se do t'i them përbërësit një nga një me radhë, që ta kenë dhe më duhet një filxhan çaj. Çaj një standart? Për ta... Po që s'kemi një çaj standart? Ja, se një... Ose një me gramatur? Ja, ose kjo këtu? Po, mund ta themi këtë. Po. Ose jo, më lërë ta bëjnë si pas shpis time. Mirë, bëjë si pas të shpis. Po, marrë këtë, kjo është gazja një filxhan çaj. Po, kjo masa. Ose edhe kjo. Po këtu kemi sodën se përdorim dot. Shikoj po marr miellin quinoa. E heqim ne sodën nga aty. Nuk ka problem, jemi në rregull. Tani do vazhdojmë me përbërësit e lëngshëm që është një kokor vezë. Një kokor vezë. Unë kam vënë dy tash ti kesh. No, no. Si helbete. Një kokor vezë na del. Po mirë bën ti se shtëpia e sa jo ndatë vezën.
E skuqim dhe ham. E skuqim dhe ham. Një kokër vezë, po. Po. E skuqim dhe ham. Është shumë e thjeshtë, gjithçka bëhet në një pirun. Me një pirun nuk ka nevojë për telin rraz, Alban. Unë do ta mbaj aty javë për dekor. Ta kesh. Ta kem se nuk i diet. Për tëra duhet duke silikonin ajin shumë në punë. E kam edhe Florencën e kam kështu anti kështu tel. Po këto fare. Për një gjë më të lëmuar, po, për këtë do na ngjeli gjysma aktual, Alban, nuk ka ndërmend të unë tash nuk shkoj asgjë dëm. Jo, jam. Me bombontezin u shkon. Fal, ky është me rozmarin. Është fantastike. Me vërtet? Dhe sikur ta kisha kërkuar me ar, di që kanë bërë kek dhe me rozmarin. Dhe kjo të bëhet kek me rozmarin? Je po, je në plur, jo në gjethe të angjelin si hala. Si hala peshku, por është fantastike. Dhe kjo do ishte aromën më shumë kekut. Unë isha edhe gjithë frik, thashë ose çfarë? Po, no, no. E kam bajë ulin. Fantastike. A më rrit e kekut? Madje ta fusim të gjithë çik vaj, sepse bësh deponim edhe për sallatë, por ti je direkt në sallatë. Ne nga që te pjesa e kuzhinës e përdorim shumë këtë pjesën e rozmarinës, e erës, apo. Aromatik, që jep aromë vajit, po, absolut. Sa mos është djegës, Alban. Jo. I shkoj çik djegës. I shkoj djegës. I shtojmë ne. Kemi specialistë. Po mirë, jam specialistë. Do ta ndryshoj pak. Po mirë dalë. Jo, jo, jam. Se kush do haj? Ku haj domërsirën? Tani un po një herë, pastaj kam ca ujë andej nga legjia. Okej. Kështu që po lëm pas pesë djegës, çuni mirë. Ua, di çu na hedhim pesë djegës. Do mos ta. Do i dim tre lugë. Më lejo. Vaj ulliri. Tre lugë? Tre lugë vaj ulliri për tre banane. A, nga një lugë për për një banane. Okej. Edhe themi. Ja tek e kemi vaj ullirit, ma jam këtu, ta mbaj këtu. Lugën pa elektu, prap një trazim i thjesht. Brownie, shiko, të të pyes, në kuzhinë në shtëpi të ndihmon njeria apo gjithë varet? Më ndihmojnë për të ngrënë, Alban. Nuk e di si ndihmojnë në shtëpitë e tjera, 2-3 meshkuj bashkë me bashkëshortin, për të ngrënë janë të parët. E kuptova. Por të ndihmuar, vetëm kur unë mund të bërë të dregoj personalitetin tim të fort në shtëpi që kërkoj të bëni këtë drejtë në kushinë, lani ato enë, bitni ato lëkura banane. Por në përgjithësi Alban, jo. Jo, ne. Shumë pak, kur ishin të vegjër, po. Këshin qef të trazonin mjellin e ke, ato, kur bënim kek, po. Për të lëpirë, të gjithë nuk ka fmi që ose i rritu që nuk e lëpin. E vërtetë. Ne të provojmë që këtë pas një. E provojmë. Jashtë kamerave. Nëse unë njerëzit janë mësuar me mua që ha emision, kështu që super shumë përshtypje. Okej, kështu mund të ha dhe unë emision në momentin që nuk jam me. Na bashkohesh. Do të bashkohem, po. Tani. Kështu që nuk më ndihmojnë, po thosha, por jo vetëm jam një lugë tjetër, s'është pak më shpër me bash, po drejt. Keni këtu një lugë tjetër sa të duash. Pasi në kuzhinë që ka një ndihmës i për asistent, i shkëlqyer. Asistent njësh. A nuk di, nuk di. Sidomos për të ngrënë. Se edhe ti për të bëjë, ti ndihmoj edhe kështu Alban. I çik. Po, po, ai duhet. Këto receta thjeshta ja, nuk duan shumë. Në fakt duhet. Ja, ti më të identifikove që do ngjitesh mielli pas lugës, edhe do ngjelesh gjithë mielli aty dëm. Dëm. Do fusim gishtat, ne ose lugë silikon për ta pastruar. Tani sa po hedhëm ne aty? Unë po hedh një filxhan çaj. Ky është filxhan çaj, afërsisht. Do thonë, unë di që paketimi është 200 gram, ne themi 100 gram miell kinoa. Okej. Gjysmën e paketimit. Gjysmën e paketimit. Se 200 është, ashtu është. Po nuk e them se kush kompani është, se kam sponsor. Jo, absolutisht, unë nuk e them. Atë nuk e kisha sponsor kur bëra recetën. Por që shqyqë që janë, ka që kollaj për të gjendur në market. Kjo është e rëndësishme për të thonë që këto produkte që na duken shumë çuditshme, sot mund të gjesh kudo. Shiko, a di çan do me këto produktet? Në fakt më apo do duhet kjo? Jo, nuk duhet. Okej. Ose na ruan dhe qumshi në Alban. Po. Na morën mendin Alban. Jo, jo, kemi me lugë. Okej. Po thoja për pjesën e produkteve të cilat janë produkte që gjenden vështirë. Ndonjëherë ne i paraqyjojmë themi, "Oh, për shkakun mbajmë mend më përpara bëm një ëmbëlsirë, nuk e di se me kë, një ëmbëlsirë me qumësht kokoshi, që është gjë është super e thjeshtë dhe as pak e shtrenjtë që mund ta gjeni në market." Dhe shumë kollaj. Mjafton të ishe vëmendshme kur e shikon produktet. Absolutisht. Dhe kur lexon etiketat e produkteve se çfarë është. Mos e paraqikoni se ka produkte të cilat mund t'ju duken të çuditshme, se edhe ky mielli që kemi në ditën e sotme për shembull, gjendet shumë thjesht, e tham 1 milion herë. Ka qenë i çuditshëm deri para 1-2 vjetësh, le të themi. Le të themi, domethënë të vërtetën, por sot që e kemi, si bim ka shumë vite që gjendet, ndërsa si miell, është ajo që e kemi që mund të bëjmë gjëra, mielli kinoa është pa gluten. Çështja e glutenit, ka shumë njerëz që për shkak të dietave apo intolerancave nuk përdorin, duan produkte pa gluten, kështu që në vend të blejnë ato produktet e gatshme të shtrenjta në supermarket, mund të marrin për bërësit vetë, ky keku është ideali. Është ideal për ata që duajnë. Kështu që është pa gluten, ka shumë proteina, madje më shumë se orizi. Kështu që e që bëjmë gatime me oriz, me kinoa, me gjitho kokrat e shëndetshme, me bullgushi atë tani, kinoa është numri 1. Sot që kemi dhe mielli mund të bëjmë edhe biskota. Madje në ka shumë receta edhe me biskota herë tjetër Alba. Mirë, patjetër. Sot e lëmë këtë kekun që shpesh ndet. E lëmë këtë kekun një herë. Kështu që po edhe 3 lugë qumësht. Okej. Mbani mund 3 lugë vaj ulliri, 3 lugë qumësht. Po.
U derdh pak, po, brenda në e balancojmë. E balancojmë, po. Më e mbakti? Po. Që mos i ngatrojmë. I kaloj këtij unë që mos i ngatroj njerëzit. Po. Që ti kemi përbërësit. Tani kakao duhet gjysmë një filxhan kafe, kështu që mund të lëndoj një luk, më duhet se luk e bëra me qumësht. Jo, do bëj luk tjetër, ja. Po, unë bëj shumë pizza alban sauti, është shumë i rregullt. Po ç'ke? Do të kisha ndar luk të lukut për ingredientët. Kam parë më keq. Okay. Ky është kompliment. Sa luk duhet tash ja? Po e tre luk, por im që të mbajmë atë standardin që fitoj. Po mbajmë standardin e treshës. Kakao i hidhur mundësisht që të brownie dalë atë shijen e hidhur se banani është shumë e ëmbël. Mhm. Kështu që mjafton. Mund të dua të them këtu Alban që kjo ëmbëlsirë që ka shumë banane, mund ta evitojmë të sheqerin. Domethën, kush është në dietë strikte, mund ta evitojë sheqerin fare. Unë do të shtoj, megjithëse ne dy nuk jemi në dietë strikte, s'kemi nevojë. Eksakt, sa nevoje kemi ne, nuk jemi në dietë afare, po këtë rastin, jemi në regull. Për ata që janë në dietë, jo si ne, mund të evitojnë sheqerin fare, por, kjo sheqer kaf, integral, që është më i shëndetshëm se sheqeri bardh, por ka sheqer kokosi, me këtë po dalin të produktet e veçanta, unë në shpinë time dhe në recetë, kam edhe me sheqer kokosi, kam thënë ose sheqer integral, ose sheqer kokosi, ose pa sheqer fare. Këtë e lënë në dorë, nuk ishton ndonjë, ishton pak ëmbëlsi, por ne që jemi sweet tooth, dhe mbi ëmbël dhe na pëlqejnë gjërat. Na pëlqejnë gjërat e ëmbla shumë. Por mund ta evitojmë fare. Unë do ta hes sepse do ta hamni të dy. Po, sigurisht në fund fundit. Në fund fundit. Vetë po e bëj. Vetë po e bëj. Sigur po e bëj për të tjerë. Vetë po na shef njëri. Askush. Njëri askush. Tre luk sheqer alba. Po i rim treshës do gjë. Edhe çik. Fare. Lam, lam. Kaq. E lam se na vran alba. Për ruaj të lukun e thatë, kështu të na duhet për sodën. Po. Kështu që siç tham, dhe sheqeri, kokosit sot gjendet kollaj. Po, është kollaj. Është pak i shtrenjtë, të themi të vërtetën, por unë mendoj, kur ti je në një dietë gluten free ose për të dobësuar, më mirë bli përbërësit e gatuar që të del dhe më lirë, edhe më shëndetshëm, dhe më kujdesshëm, dhe di se çfarë. Po asa të bëna ato produkte që janë të gatuara, që janë të gatshme në përraftet të marketit. Ja, dakor, do më vrasin tani, pse po them këtë gjë, jo, por unë veproj kështu për veten time. Jo, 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 nuk do të vrasin fare sepse unë kam thënë 1 milion herë, do më kishin vrarë mua dhe ringjallur disa herë. Unë gjithmonë them që mos blini mundësisht produktet e gatshme sepse mund të jenë edhe shumë cilësore, por nuk e dini vërtet se çfarë kanë hedhur brenda. Më mirë kur e bëni vetë dhe e kuptoni çfarë kanë hedhur brenda. Nuk kemi mundësi të bëjmë gjithmonë gjërat vetë, sonë sot kam marrë pa drejt në punë, do marrë këtu unë. Po. Do ikit ha diku jashtë. Do vija këtu unë që në rrotë të mëngjesit. A mi se s'ka gjë, se ham to që po. U daçi kështu, unë lagër me pulë ti marr me vete. Çfarë mirë. Ajo është shumë e mirë. Çiko, çiko çfarë do bëjmë tani? Tani do bëjmë një pauzë në fakt nga kuzhina, por jo nga programi sepse do sillim një propozim për gjithë ata që janë duke na ndjekur këtë moment. Ju e dini shumë mirë që është orari në këtë moment për të sjell edhe ofertën e radhës nga Top Shop. Top Shop ka gjithmonë super produkte, super oferta, super çmime, kështu që merrni telefonin dhe tani më njëherë shikoni ofertën që Top Shop ka. Pas Top Shopit të rikthehem me bonën e Bonbon Taste për të vijuar me gatimet e ditës sotme. Mirë se u rikthyet në program të dashur miq, mirë se erdhët edhe një herë në kontin e gatimit. Jemi me Valbonën ose Bonën e Bonbon Taste, se shkon Bonbon Taste ditën e sotme, po japim dy propozimet e saj, të cilat janë vërtet shumë të mira dhe shumë të thjeshta. Jemi tek Brownie akoma, se kemi përfunduar akoma Brownie, por për gjithë ju që mbase tani na jeni bashkuar dhe turp t'ju vi, do të shiquar shumë herë gjumash. Jam zgjuar në orën 8 Alban. Ai pra imagjinoj. Unë orën 8 kam qenë këtu. Jam zgjuar një orë më herë. Kështu që duhet të ishit zgjuar, po ju japet një herë grafikën që të kuptoni se çfarë jemi duke bërë dhe çfarë po përdorim. Pra po bëjmë një brownie me miell quinoa. Mos e paraqykoni se e di që do thonë, "Oh, miell quinoa tani kush e keni shumë të thjesht." Aq të thjesht për ta gjetur sa se keni idenë, domethënë do habiteni edhe sa i lirë është, nuk është as pak i shtrenjtë. Për vlerat që ka sigurisht. Jo, do ju duhen 3 banane, po duhet të jenë të pjekura mirë që ta ndihmoni veten tuaj për të shtypur se të bëhen në formën e brumit. Quinoa, pra miell quinoa praktikisht, jo fara, miell quinoa, duhet kakao e hidhur, ju duhet një kokërvez, ju duhet vaj ulliri, qumësht, sheqer kaf, sheqer brown, ndryshe, me gjeni edhe këtë thjeshtësisht, dhe duhet pak sot buke dhe copa çokolade. Kaq duhet. Tani jemi në stadin e sotës së bukës. Okej. Okay. Unë ta bëra pistë, fiksimin tënd. Po mirë. Okej. Okay. Ma plotësove të shihën. Dhe do shtoj një luk kafe, po përdor këtë që mos bëj pisë, një koqire mirë. Okej. Okay. Kemi edhe luk kafe, se bëjmë edhe kafe. Nuk bëjmë pis, ja. Ok, në rregull, e shohim me sy, Albana. Mirë, me sy. Ti gjysma të recetave të mamas janë me sy. Me sy. Ta mirë, me sy. Me sy. Me sy. Përdorim fik sy çkat, mi ka bërë Lorena shumë të bukur sot. Ashtu, ë? Ne e kemi gocat e mira, ne me thënë të drejtën. Pra daj hoqi syzet, se kishte bërë sy të bukur Lorena. Po, e vërtet. Dhe ti shqyqe ti me syze që po të bëjmë ndo një gatim këshu kine shumë të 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 të
Un po ndërkohë po lyej pak tavën. Të lutem, ma lyej pak tavën me vaj ulliri. Dhe me pak miell, ë? Po, jo, jo, vetëm me vaj. Se do me pak miell që mos ngjisi? Okej. Brownie ashtu e ka të ngjitja Albania. Okej, në rregull. Është një mërsir që duhet ngjitet? I shkon, që nuk duhet ngjitet të gjithë tani, por që i shkon ajo lëpirja, se del është mërsirë but brownie. Jo, e di po. Duhet çokoladë të derdhë. Gjërat që si gjërat që na. Po presim ta bëjmë Brownie është delikat, por kjo brownie banane nuk është. Është më thjesht ai brownie tjetër, më duket. Standard, apo jo? Është më i shëndetshëm, absolutisht më i shëndetshëm se brownie tjetër, i cili ka sheqer shumë, çokoladë shumë, vezë shumë, gjithë më shumë. Gjalp shumë. Ne kemi përdorur 3 lugë ajolliri, 3 lugë qumësh i ka kurvez, 3 banane. Nuk e qyrllok, nga ai, s'të kam pyetur unë ty morje. Nga fjerë albane. Ah, jo, okay, thashë mos ishte nga Gjirokastra. Jo, fjera ka të bëjë ashtu. Vjera ime ndjes pas, ka qenë nga Gjirokastra, kështu që kam jetuar mjaftueshëm vite me atë, që do të sipas një Gjirokastrit të denj. Është e madhe. Është e madhe. Tani, tani çokoladën që mos për të eliminuar kosto tani. Po. Kjo është për qef. Është e për qef. Megjithëse megjithëse televizioni juaj e kishte çokoladën po, për këtë. Po, kemi, kemi. Edhe në recetën e kam hedhur, po? Por nuk është sa nuk është domosdoshmëri. Kush do të bëjë atë? Pa çokoladë. Okej. Po kjo çokoladë e zezë, kështu që shumë e mirë është dhe në shije je padyshim domethënë. Është vërtet. Ne jodëm mjaftueshëm kakao që të dalin në ngjyrën e bukur, por i çokoladë pak tjetër nivel. Por nuk është e bëhet e pa se zbohet pa çokoladë. Çokoladë, se keni në shtëpi, më vonë keni bananet dhe miellin e kinoas. Kjo është shumë e rëndësishme, po mirë tani, të bëj një pyetje tjetër. Po. Po nëse kemi as miellin e quinoas, nuk e dua me miell quinoa? Po bëj me miell tjetër, mos sigurisht. Ne jemi këtu për t'treguar receta që s'na ndoshin që si ne të dy që jemi dorëzuar nga kjo nga kjo ushqimesh. Po për ja se të roqa barku dhe muzu fryma. Kruqë jo. Kruqë, hedhim 100 gram çokoladë, zez, 100. E zezit, të ruajmë standardin e dietës. E kuptova. Zez. Mos lëvizim nga asnjë me shumë qumësh. Po 100 the? Albanci do dali kjo më mirë se ajo që bëra unë në shtëpi. Kjo ka për dalë shkëlqyer, realisht. A e pasi sa e thjesht është për të realizuar? Nuk e keni ide. Ka mund ta afroj, si si mund ta bëjmë këtë kjo? Pamja këtu Albanë. Po, jo, e marrin ata, e marrin. Kjo është ashtë gjallë Albanë. Ja, veza, duhet bërë vitë. E dirë veza. Mos ishte veza, hanim kështu. Mos ishte veza, kështu më grën gati, si ushqim mëngjesi, si mamë fëmijësh. Kjo mund jetë një mamë fëmijësh, ba veza. Dash kjo? Si mamë, ushqim fëmijësh. Mam. Dash mam. Se un mam thë, jo. Kam thonë dash mam ti? Mam, nuk e dia mam. Ti thon mam. Po kuptoj mama. Jo, jo, mi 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 mi. Mam. Tani do hedhim këtë gjën me luk silikoni që mos ta ngelet gjysma në. Jo. Se u shatë emisionet e gatimit që ngelet gjysma aty dhe mos mos. Mos e hidh. Ke një cop kek aty ke tasi. Nuk do të me mua kjo Albani. Ja nuk se gjirokastrite ja un. Jo, jo, e pash. Po e vëre. Po e vëre që s'do. Në fakt ashtu duhet të jetë. Nuk duhet të hedhur ashtu. Tani kjo është ushqim që ne kemi bler, kemi gatuar me shumë dashuri. Ha. Ne si morëm të tëra. I morëm të tëra, e drejtë. Kjo do një tavë të vogël Alban, mëse nuk është për një tavë. Shiko tani, nëse duam ta bëjmë më të madhe, mund të shtojmë përbërësit, apo jo? Ja, 3 2 fishosh, 6 banë, mjafton kaj sepse kjo është të mba. Gjithmonë brownie pritet në pjesa të vogla katrore. Një kafshat, një bajë, një kafe dhe marrim gjezi Alban. Një kafshat, thotë. Mirë, mirë, te kjo mund të hanë dy kafshata në Alban se një kafshat ku na hyn në punë neve. Ha? Duhet mësojmë. Duhet të bësh. A, po, okay. Ja, deli Gjirokastrit. Jam si në shpinë time, Alba. Jo, po bëj gjërat që bëj si në shpinë time. Absolutisht, dhe faleminderit që po na trajton kështu, sepse realisht duhet na trajton kështu. Alba, të lutem. Tani ka përfunduar kjo. Ka përfunduar dhe kjo do 20-25 minuta në 180 gradë në mes të furrës. E keni? E keni tek planet? Shikojeni pak stadin ku është tani? Ja, aroma, ja. Se banania gjithmonë ka shumë aroma. Tani 25 minuta do e vendosim në 25 do e shohim vetë ajo krijon një shtresë që është shkëlqyeshme cip. Okej. Ne prekim pak me gisht, sipas mënyrës tim. Okej, mirë, në rregull. Në sa grad? Në 180 gradë në mes të furrës. 180 gradë. Sepse brownie nuk piqet aq për të dalë maja e thikës e pastër. Brownie ka duhet të rrit çokoladës, por ka shumë të pa çokoladë, asnjëherë nuk don pikset, kështu që kuptohet me sy. 25 minuta. Po lajmë pak duart. Jo, jo, okej. Keni parasysh se ju e dini gjithmonë që kekun apo brumrat që ne pjekim në furrë gjithmonë i provojmë atë majën e thikës apo me atë stikën, sigatetin e gjatë. Nuk do të themi në Shqip Albania atë stikën. Si krujt të dhëmbër, pa shkruan të dhëmbër me gjithatë. Do të them në recetë, provoni me krujt të dhëmbër. Më fal, ku e kam? E kam diku. Kam atë të shishe babit ose kam këtë ndonjë tjetër ti? Kam këto. Mirë. Po jo në këtë rast, kjo është një mërsirë me shumë çokoladë dhe brownie. Që nuk bën. Deli but nuk bën në këtë rast. Por e kam shumë të vështirë ta shqipëroj sucikadenti ose
Sa të them majthike. Në fakt nuk e provoj, provoj me ato të shishe babit apo mamam, se varet nga keku. Varet se sa i. Po më shipja shikë varet për të gjatë themi. Majthike, okay, majthike, okay. Nuk kemi ç'i them.